E boni këtë follow, sa të vina aje. Kur të vina aje, e flas me të në live që ka bo. Se sa më telefoni mua, tërë, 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 për e njëri, edhe më tha, të të filani, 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 e konë involved në gjithë në qenë si kena pas ka. Edhe është okej, falenderit, foli ma vonë tash me autorin. Edhe ja kom përmend në WhatsApp edhe s'më ka thënë gjë. Ka bon sikur nuk di gjë unë për qatë ngjarje. E bleva në Dubai o zemra list. Erdysh forca. E, ja, do, do bëjmë një lojë me dënim. Ja, ja, me dënim, ja, e majt neshe, e zemra ime. I kam gjujcat e mi, unë s'ka nevojë për dënime. Apo ke frikë? Okej, a lujmë me dënim me aviona. Jo, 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 s'kam bythën. S'kam. Byth. Ti e ke bythën e madhe e ke krejt Po mu. s'kam bythë ti se s'kena aq fuqinë atë keqen, jam mësu me Ti, to po, ti që qien, e i çojnë luana, qien Po bythën, që e qien ke bythën bythën e zemra. madhe, po e ke edhe me mut. Nuk qien me gifterë, unë si këto kurvat që njefti nga Shqipëria, lali, unë jam mes Dubait, mes Europës. Shihesh me arab ti, shihesh me europian, Po shihesh shihem me... jam kategori më e lartë unë zemra, këto qihen Tiranë për ferra. Po, po shihen nëpër ferra, ti shihesh me arab. Zemra, një luan, Je një kategori e qirje. lartë. Ti shihe më mirë se këto. Ti më A, mirë shihen ferra me një tonin se shihesh na me arabin. Arabët e kanë më të madh o zemra, kanë më të madh. Lule, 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 hec, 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 hec. Problemi, shtatë lule çuna, problemi Lule, lule, është lule. se Nëse ta japim, ata shin gjithçka. Ata arabë shin edhe lopë, shin dhi, shin çat zënë. Kush ta Na jep? shqiptar, na shqiptarët e kena me kosto, e shohim si është. Po ju keni të bardhë, ju bythë se ju qini 2 sekonda, kemi kurse që arabët e bardhë, qini një orë. Do Një shin orë me edhe shak ta për pjetë gjënë. zemra. Ju shqiptarët me zi qini 2 sekonda edhe keni edhe pordh ju karat. Po ku e gjetëm ne ka, ku e gjeta unë karën për shembull me ta dhënë ty, unë se gjeta Ju shi, ju prishën edhe vetëm duhet ra me dorë, o zoti Po, mo. këtë sot se i shi O, zoti mo. nuk i kam gjetë në gardin të komshisë edhe me ja dhënë gjithkuj. Po, po. I ko lalun du burr, burr me bole, t'jetë burr i fort, i egër. Prishet burri, Unë neve s'na ka... vetëm duke pa. Ore, një kena na, ore, ore, një kena. Një që të sh... Një i keni ka edhe se kemi. dini taman. Ore, të pse na ofendo kështu ti, ore? Qa ke me çuna shqiptare? Jam zhgënjy nga kari shqiptar, jam zhgënjume. Nuk kam gjeti burr taman. Nuk dini me qi. Më vjen keq. Unë i du shqiptarët shumë. Unë jam shqiptar, i du patriotët e mi, po për qirje s'nuk. Më vjen keq. Më vjen keq. Pastaj thonë, thonë, jo po është hera parë. Qa hera parë më vlla, qa hera parë? Hera parë, 30 sekonda. Hera dytë, 3 minuta. Po sa do pres unë 7 herë me boj qirje. Ma hape, ma diku Albanian. A u prishe? A u prishe? Po u prishe zemra. Me mendje. A u prishe? A erdhe? Pore? Për zotin ma shpifin. Qa janë të barbona? Do më thonë nuk ka dalë hala shqiptar që të ka Nuk ka dalë vallai, në kombin toksor nuk ka dalë. Pa na Po, okej, po pse na jo, dojnë- them sinqerisht. Okej, me që thu ti kështu, pse na dojnë tani gjitha neve të hujat, kur i shim ne të hujat, ne shqiptarët, Nuk e në di. për Europë, në për botë. Ma e mani me lekë Krejt të huaja mbaron ju për na ushqimin jepni ne. lekë kurvave. Rumuna dhe këtyre jepni lekë për na i pëlqejnë ata. ata. Marrim lek, na që, a do flasim me radhë apo do fal shtje dhe unë flas parë dhe vazhdo muhabetin këtu. A flasim me radhë? Tani këtu qëndroi problem. Ose është problemi jot, ose është i çunave shqiptarë. Këto janë Se më na, shumë kur seksi, shim jo janë tjera- këto që s'din. O, lem të maroj. Lem të maroj. Në Europë, çdo lloj femne maroj mas meshkujve shqiptarë, vdesin me ushqimin e. I shimi herë do më thonë kanë qef me ushqi gjithmonë me ne. Tani, s'ma merr me një sa problemi jonë. Është problemi jot që do kark gomari, do mu shqi si pele aty me u tum, do mu shqi pa fund, nuk është faji jonë. Po këto, a më falë, këto arabët, lebanez, jordanez, këto përballon, pse përballon këto? Këto përballon në zemra. Ti thu jo pa e kanë karën e vogël, po ç'faj kemi nëse e ke birin ti të Ja, ja, e keni ju të vogël, e keni ju të vogël, pse këta më gopin, më të më krakin? Qa bën se e ke ti ja këtu, ja, tu, pasion, nuk kemi çfarë të bëjmë. Pse të arabi, jordanezi, lebanezi, të knaqin, juve? Po çfarë të bëjmë në shkretët dhe se nuk nimojmë dot. Nuk të nimojmë dot, na bo hallall. A fute, fute? Ke gabu vrim. Zoti ma. Ora, po s'kena ça të bëjmë se e ke vrimën e madhe, nuk mund s'kena ça në botë me të bëjmë. Jam shumë e zhgënjume për Zotin, duhet shumë shqiptar që din të shi për Zotin, jam shumë e zhgënjume. Për Zotin. Për Zotin me të thonë drejtën, çdo si me çdo si kryjmë marrëdhënie seksuale, këto janë shumë janë shumë janë shumë I jipni lek ju kurvave, për na i ngopni ju, knaqen ato si jipni lek. Po mos i japësh lek, nuk të po shin ato kurvat. Për Zotin. Ora po flasim për punë seksi, nuk po flasim për punë na falë Zot se në të bëmë muhabete që ja jetën. Po, e, po flasim për punë seksi. Nuk po flasim për punë leku tani. Më ka marrë malli për me, me u kap me shqiptar, kam një vit që shihem vetëm me araba. Kam një vit që nuk shi ka shqiptare. Po, ku ke mësu vrimën ti, ku ke shky vrimën tani, se ti je shqiptare, ti a ke jetu në Shqipëri? Jo, jo, unë kam vite që jam në Europë të keqen. Jam në Itali, Po, po, jam bro, po, jam laj, mos bie telefonit, please, për dy. Kam një vit pa hëngër ka shqiptar, jo, e me vërtet, kam një po, vit. Po, ku e shkyve vrimën ti që mësove me të madhe? Po, ha me 18 vjeçe. Ë? 18 vjeçe. Po ke shky vrimën 18 vjeçe, ha? Pa e shtypa i herë. Ku e shkyve, me qa race? Jam me shqiptare, e humba ata. Jo, ti thua kanë kanë e vogël shqiptar, s'kam pas ku shqiptar. Po me ka provu pra disa shqiptar, nuk bëjnë. Nuk bëjnë. Nuk bëjnë, nuk bëjnë. Për Po vajza, zotin a, nuk ke- a, bëjnë. a ka ish vajza këtu te live ju lutem, a keni problem ju me ne? Me ne shqiptarët ju lutem, komentoni pak o vajza, se kjo na, Edhe ju na goca masakrojnë na komentoni, a jeni të dëgjojnë fare. kënaqur, kënaqur A jeni pa të kënaqur apo kënaqur? zotin me çunat shqiptarë? Po, Unë jam shumë e pakënaqur për zotin. Na thoni o gocara, Po se po s'kam se jo. provu arabët, kjo s'kam provu arabët. Po voli provoni arabët, provoni. Komentoni të gjithë, ero, gjithë, Din gjithë fare vajza. po shkruan gjithë, ja, Jo. s'din fare thonë. Jo, Albos, jo, jo meshkujt, o çuna se i shit motrën, ero. Po them vajzat komentoni. Nuk din, ja gjithë jo thonë këtu, ja gjithë jo, jo, larg, shife, shife. Bravo goca, bravo goca. Nuk din për zotin. Jo, thot me rob shpi, Jordani, jo. Jordanezi ishte më i mirë që kam O provuar. vajza, Jordanez. seriozisht nuk keni gëzu me, me shqiptarët ju? Nuk di në vlla. Yes. Krejt thonë njëra. Pa e fut mrena prishet që robi, era par, era par. Ku më thënë mu era par, më vjen me vjell. Era par. Rumu, ma mirë shi Rumuni, thotë sa shqiptare. Eridon, e pas ke emrin si unë në brazer. Eridoni, njëse e kena emrin. Po di pse si ka mundësi. E më thoshte pastaj njoni, kam punu gjithë ditën, tha, prandaj jam i lodhur. Si më je i lodhur? Je i lodhur duke qi? Po kur ja bën, hajde se do të qi tërë natën, gjithë natën do të majnë karë. Qi është dy herë edhe ja fusin gjumit. Për zotin. Ore, nuk du më shqiptar, për zotin nuk du, nuk du. Ora, ora nuk kanë faj. Ora nuk kanë faj, ere, nuk mund të shinë ty. Ja, ja, më Po besa. ti je shqiptare belin e holl, ato bythët e bukura, ato cicat e mira, ja ta premtojnë çdo. Gjithë natën rrinë dersi t'ju shkojnë dirsa, ujë, pika, pika, nuk nalen, fusin llapen, duart, kamët, shat tan natën të rrinë maja. Po normal se nuk tregosh ty tan natën, a ma është ti? Po vlla, po nuk ma është ti sipër si e 2.2 Po bo dhe bo se videot e mia kanë dalë gjitha ne videot e mia, di njerëzit si shi unë të keqen. Unë shi egër. Nëse më shif kështu ti mu. Ora, po nuk ma është se je peshë nuk shë Ma, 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 zogu, ma, se hypi vetën. Ora, a s'më kupto kjo people apo po vete? Nuk din, më nuk din, nuk din. Nuk ta ngref karin përfundimisht. Domethënë prishesh që njëri me ty nuk ta ngref më. Baba. Shikoj. Mm -hmm. Po s'na bin gjumë ata të shkrejt. Shtin, shtin, shtin. E di si janë problemi me ty, e di si janë problemi me ty. E me çuna shqiptar, se vin, vin se janë të eksituar për momentin. Thonë veç ta fusim te bira. Takova njërin. Takova njërin para 5 ditësh, dëgjoj. Takova njërin para 5 ditësh. Do bëjmë muhabet me ty Arën. Po ishim në makinë, ishim në makinë. Edhe thash nuk do ta qik, ta sonte vetëm do puthemi. Po do pa pusho pak lart, se do me bëjmë muhabet me ty. Ngjo tani, vin se janë të eksitu mas pidhit. Foto live se ta thom me lezet, çaj kuptoj kuptosh edhe ti. Ë Do më thonë, vinë me të shi se janë të eksitum, edhe të shi në herën e parë, prishen e thonë, e pendohen më, pa thonë, qa budallë ku kom futë unë karin, thonë. Pa po, e kra bandit, e kra bandit, se ju për pidh, ju po qiheni me njëni tjetrin mbëth. Po pse, ti s'do më kishe qi mua, bandit, ti do më kishe qi, kishe qi ropt. Po rrje bandit, unë vetëm cicët i kam 3 kile cicë. E zot. E zot, si bëjnë si të vështirta. Kam porta, qa porte keti po boll, boll, bre, boll, se lot, lot. Thonë, si bon, Po paguni prostitutat, i keni lënë brekët me kurva, me eskorta. Si bon vetes në ku e kam fut karin, thotë edhe gjithë natën të shkret flen nang. Ata kthejnë edhe shpinën. Mm? A flen, ata kthejnë shpinën kur flen gjumë. Pse e fle me këtë dauna? Qa e mund re? Ore, me ata që ke flet, ata kthejnë shpinën, më ka du me e dit, ata... Jo, valla, aty kanë marrë gjithë natën për qafum, me puthin. Nuk ta kthejnë shpinën që shto... I love you, më fajnë. Nuk ta kthejnë shpinën që shto në telefon? Ja, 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 ja. Asnjëherë, ma bines mos ja kthej unë. E ma gjë sa mund të porsh ti në gjumë, fucking hell. Ja, nuk pjerdhun, po vetëm se gërras, e kam problem me hundën. E ma edhe me, me, po, me por ti 2-3 janë natën, si të helmo, që është nesër me dhimë të barku. Gërras, gërras si lop, e kam problem gërritjen. Të porso ata në gjumë, drrrr, drrrr, në një argon. O çuna, nuk ka pidh nënë që që nesër ka gjumin. Do me thonë, vetëm torturë e kemi. Ah, na shkrive, na shkrive. Na shkrive. A ke Juve su, juve su ngrihet kari nga malli, edhe mal të pi mal nuk i ngrihet kari. Jo po kam pi shumë mal. S'i ngrihet as rroçka. Po, normale, ku pi mal du me konë shumë pidh kardinal me ta shu karin, se nuk shoh ndryshe. 12 lule që una kap në extraction, krejt bashkë. Krejt bashkë, 12 lule që una. Hajde, ecim, ecim, forca 12 lule, po zgjoni, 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 zgjoni. Po kapim që pikim një 500 veta, 12 lule, lule, lule. Andore pak. Nuk qot, nuk, nuk qot rroçka kur pi mal. Duhet jesh shumë kardinal me të shu rroçka. Jo, jo, unë me shqiptar nuk merrem dot, më vje keq. Po ça tani ti shihesh vetëm me arab? Me arab, me me Af Afrikën e Veriut, do me thonë Marokan, Algjerian, këta, Arab, themi. Renc, me thonë drejtën, ta thash, unë preferoj me musliman se kanë me synet, me thonë drejtën edhe. E pas ke edhe me pasion ti, e pas ke edhe me zgjidh. E du me synet unë, se pa synet. E ke edhe me zgjidh me domethënë. Kam me probleme, për zotin e kam problem. Se i ngel, i ngel rroçka mreje, nuk pëlqen, nuk pëlqen. Ti besoj se ke pa synet, se ti je nga veriu. Se ke synete. Jo. A je katolik? Ju se keni me synet, e di unë. Po s'ka si të met mana, se ku qotë kari... Ngel kari mren o zogut, ngel kari mren. Po ty të ka met kari mren... Do të nxjerrësh kokën ty, do të me la unë. Ore, ty, ty të ka ngel kari mrena që ditën e parë të njëtë stana që e ke provu. Ja po ta them këtu. Oh, sa ma shpif kari që nuk i del koka, unë du ta shof kokën. Du ta shof, more, du ta shof kokën. Du ta shof, more. A kam gabim? Si pëlqen koka me pa juve goca? Mu më pëlqen me pa, ta shoh herë si është. Kur është kari mrena i lagët kari, më i mu lumë, qasha e gjoj aty mrena re. Kurse kur i del kari jashtë, nuk ka gjo. është i pastër. Zot ma falë, zot më falë. Dikin xhamin nesër. Më falni o njerëz, më falni. Ora, thu ki vazhdu ka shihesh me lek. Ha? A thu ki vazhdu të ushi me lek. Me lek të kisha qef për zotin. A telefoni punës është ajo? Një e kam për dashnorët, një e kam për punë. Edhe sa lek ju bën full service gjithë natën? Unë e kam 1000 euro. Takimin. A, 1000 euro natën? 1000 euro takim, pa. 1000 euro natën. 1000 pound the night. Tik, tik, all night in Dubai. Mirë, mirë, mirë. Good morning. Po kush ti jep ty 1000 euro më qifshara? Kush më jep? Arab, Arab? Shqiptar, arab. A ja 100 lype për 100 euro, 100 euro në bën TikTok. Po Klevi ose a, a ja lype kur e thuj Ja, ja, Klevi kam shok, ja, ja. Nuk e ke lyp. Jo. Se ja lype fare, domethënë, se morëm. Po jo, ore ti. Si kapa do të në shok po Klevius, në shok do të kisha kap. A e kishe shi, pa më se a shi një botë me kishe shi. Jo si një keshë, më, jo si s'kom një gjanë, si është një, një, wow, se më thonë, po nuk, për vetë nuk do të kisha shi se nuk, nuk më tërhesh. Se mu më pëlqejnë femrat e dobta, slim. E ke shumë gabim, se këto kurvi janë më të mira, për zotin. Për zotin. Bytha do të jetë e madhe, o bandit. Qa do qish ti? Qa do qish, o bandit? A, këta të vogla janë më të mira, gjo. E di që janë më të bukura më të pa, po kur e kap janë më të bukura këto që janë bytha e madhe, kurvi. A që unë a ju pëlqen slim apo si ju pëlqen juve? Që është të mushme të mdhaja apo të vogla, të trumullake, kungaloqe të vogla? Do hap only tani, do hap edhe unë only, only f. Do hap dhe unë. Lem tanë që unë atë dënë slim, e dënë të vogla, të vogla, i kërtë marrë për të vogla. Ato që s'marrin vesh, po. Ato që s'marrin vesh. Të vogla i donë krejt. Mhm, të vogla. Krejt dojnë të vogla, krejt, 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 krejt i dojnë femrat e vogla. Për shtë nuk qenë dy këta. Mhm. Për shtë nuk kanë qizën e krejt i dojnë të vogla. Po ato që s'marrin vesh nga femrat, s'kan faj. Kam pa në femër me sy ato. Oh. I do të vogla se kanë vogël për vete, normale. A janë më të mira të vogla dhe të shnat, pikë. S'ke qa diskuton më. Si të pëlqen ty kari arabi, neve na pëlqen të vogla, slim të mira. Po s'qe mall, unë nuk mundem. Unë gjithmonë kur bëj takime do i kërkoj gjithmonë foto përpara. Po s'pash foton karin e madh, i kre drejsh. Do hum kohën time unë. Nuk ja le për ndryshe. Se bëj për qef, pa lek, se me lek, vaj le, s'ka problem me lek, tjetë si dojë. Kari vogël, ta kapësh kështu. Ora, ta bëj pyetje, please. Ta bëj pyetje. A e ke mendu, a ke do njerë prapë sysh me i thonë, qa lloj kari e i mund t'jem unë, nga cili Pse me të bëj qefun gjithë jetën time, pse qa kare? Ai, po okay, pa e ke thënë Në Dubai po shihen grupe, e di çfarë janë grupe? Nga cili planet kam zbritur në tokë? Vetëm shqiptarë kanë ngel mapa bote, turp, turp, këtu po shihen gjithë. Këtu biles të thirin ti qish grun. Grun, ti qish grun, ose shkëmbejnë shiftat, i kanë gjuna herë të gjërat ti? Këtu në Dubai gjitha bëjnë, për zotin. Shkëmbejnë shiftat, shin njëri tjetrin dashnorën apo grun. Oh, si burrin grun, ma me njëri tjetrën. Po, provojnë gjëra të reja. Kurse ne në Shqipëri është çdo gjë turp. Mos e bë, mos e bë. Ja po të maj me dorë, unë shkoj 50 vjeçe. Po për shna ke përfundu shadje ti? Se shadje... Po qenë të argëton, pse jo? Po shadje je, si thonë, si thonë shqip... You belong there, si thonë, qa si thonë shqip belong, si shkoj, si shpjegoj shqip belong o çuna. Kjo belong atje. Si thonë shqip o se kam harrue. Unë e di shumë mirë sa do të njerëz, unë jam shumë e lumtur. I përket, i përket çasaj kohe ti, i përket çatyne njerëzve ti, për shna je aty. Unë bëj ça më do, ça më argëton, ça më kënaq. Enjoy, enjoy the life, enjoy. Enjoy. E di ça është enjoy. Ja po të rri këtu, aman, aman. Na, na, baby. E ma gjë ku ta ngjojnë tash vajzat 12 vjeçe, 10 vjeçe, sa mund ta ngjojnë këtë kombinimin? 12 vjeçe, mos rrin TikTok, shkoj studio 12 vjeçe. Më vje keq. Po një po një nuk është ju jeta, more. Po një nuk më ka një me të prajë, keka, nuk du me ditë, le, si nga të që Po me shiju jetën, ça ka në turp? Nuk ka, as turp nuk ka për Zotin. I ki edhe dy fëmijë më duket, a? Kam, po. Edhe fëmijë të targetohet, pse? Unë s'po them me shku me mace me qen, po me ato që i pëlqen, shkojnë. Vajza, vajzës tënde ti e thu domethënë me, me si, si, si mami. Jo, do ta maj, pse kujto se vajza ime s'do s'do shkoj me burra. Po, Kur të rritet. Po do shkoj, normal që do shkoj, edhe djali im. Normal që do shkojnë. Si shkon gjithë bota, është natyra e njeriut. Është natyra e njeriut. E kërko trupi. Ata në burg, pse shihen me njëni tjetrin? E kërko trupi o shoku, ta kërko trupi. Po, po. Kush të ka thonë ty se shihen në burg me njëni tjetrin, se shumë herë kom gju, kush të ka thonë juve? Po se kërko trupi, re, çmen është, janë ato, mm, si quhen? Ke qenë në burg ti? Hormonet. Po ku e di ti se shihen me njëni tjetrin në burg? Po, hormonet. Ora, ku e di, ku e, ça di ti? Unë s'kam gju një herë. E kam gju unë. Ua, si bëjnë të sikur kanë turp. Po ça turpi keni, more? More, ça keni unë nuk e ju gjithë jetën do vdesni myll, shpi. Juve do vdisni, do vdisni. Do vdisni, po boni mër qef, më ju vraftë zoti, boni mër qef, mër. O, zoti i madh. Ore në Amerikë s'ju pjer njeri, në Dubai nuk ju pjer njeri, po pse jeni ashtu rob... Ore kur vijnë shqiptarë në Dubai ke qef me i pa, se kam taku shumë shqiptarë unë këtu. Ke qef, duan të jetojnë, duan të shijojnë jetën. Kurse këtu në TikTok i shoh sikur janë të mbyllur. Haram, haram, ça harami, më, ça harami, më, ça harami, më, o zot. Shihen si derrat, si derrat. O zot, tu bëjnë si hoxhat, si prifta. O zot i madh. Bëjnë kot, bëjnë kot. Kot bëjnë kot. Ti, ti po thua, ti po thua të bëjnë si ti. Unë them të bëjnë ça t'i dojë qefi e tyrve. Po pse ti jam për lirinë, unë jam për lirinë. Po pse ti ti ja mendon se ti ja mendon se nuk bojnë ato çfarë dojnë vetë? Ta? Hmm. Shumica jo. Kanë frikë. Për zotin bojnë edhe më shumë qef se ti. Kanë frikë të dalin nga natyra, për mendimin tim kanë frikë. Valla, bojnë edhe më qef se ti, po s'bojnë si ti në frikë, kanë frikë, e ke shumë gabim, kanë frikë. Po s'bojnë qef nuk shihen me arab me video, bojnë qef në mënyra tjera. Mm, ti nuk shihen me arabë këta thua? O, i, e kanë ëndërr të shihen arabët, e kanë ëndërr. Okej, okay, okej. Okay. Emrin e ishit tim, emrin e ishit tim e ndërrojnë ta kenë, e kanë kërku nga tërë anët, po nuk e kanë kërku dot. E kërkojnë ta shiher ky, ky kar im, ky pil motra ime, e kanë ëndërr t'i shkërdheher. Po si qin ky jo, se ky do të kesh lek me shit të karin. Atje ja hajnë edhe mutin njëni tjetrin në Dubai. A e di? Atë nuk e di, nuk e di. A, Unë që kam pa, jo, unë që kam pa vetëm Ti ditë që se ushqishin çifte me Sidomos çifte, po grupe, ja sidomos ushqishin. grupe kanë Di si hajnë, ja hajnë edhe mundin njëri tjetër atje. Se kam gjumë. Nuk e di, Ka jo, jo, një jo. lek, ka një lek me ju bon kakën në ngojë. Më falni për fjalën. Ata do jenë këta milionerët, besoj këto sheikat, se këto njerëzit normal, jo, këto duan vetëm grup normalisht, grup. Pa ja, është normal për ty? Grup? A është normal me ta bë kakën? A, ka, ata jo, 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 ata s'pranoj jam. Me të thirr milionerin në telefon Po si me tani. bo tjetri 500.000 euro që ja ropt? Edhe Elen. Kush nuk e han? Për sa lek, për sa lek, Kush nuk për e sa han? lek i kishe? për sa Vallaj lek e i han edhe i lëpin dhe koqet. Vallaj. Sigurosh jetën, normal që e han. Do me thonë e pranoj i sheik me ta bën shot gjë. Pa tjetër që e pranoj. Pa tjetër. Ku ta gjej aman, kush do me më dhi ngoj 500 euro, zot. O, zot. Si e bëjnë sikur nuk e hani, ju po ju ke... O njerëz, mu më ka shku një herë një çun në një Itali ishe këtu, kur hapa Tinderin, më ka shku njoni, aman më shurron në gojë. Du të më shurrosh në gojë, e bon, të i thash, mo çaj të thonë. Pa, më eksiton, ai pa lek, imagjino për qef. Donte t'i shurroja në gojë, hë? I thash, ja, ja, shumë ekstrem për mu nuk e bëj dot. Për zotin. E kishe fiksim t'ja boja në gojë. E pse s'ja bone? Ja, ja, po se kam taku, nuk e kam taku. Po mu luse si qeni. A bo me të pyet si jeton në Dubai? Si gjithë bota. E jam seriozisht, po flasim, nëse s'do me na tregu, mos na trego, veç jam shumë kurioz. Si nxjerr qerat, bukën, ushqimin, cigaret? Ashtu, si që jetojnë tjerët këtu. Si që jetojnë tjerët, se ne nuk e dim, se ne nuk kena shok në Dubai. Po naj, Qa punon? kam bizneset e mia. Qa biznesi shke? Kam biznes rrobash. Ara, në që se bëm shihesh për lek, thuj shina për lek, se ti je vajzë e drejtë, Po me di. shihem për lekun, o lale, pse s'fitoj lek këtu në TikTok, unë nuk shihem për lekun, jo, e ke gabim. Sa lek fiton ti TikTok se i shive rëp, sa lek do fitosh, se dhe unë tani luaj çdo ditë. 200 euro, 300, sa do fitosh ti? Ash! Okej, qa po me 200 euro në Dubai ti? Çdo ditë. A, pirri. Sa lek pa o qiraja në muaj? Po varet më, këtu e kam 2200 ke kë, se kam shumë shtrenjtë. Në muaj. Do të thonë çdo gjë i ke mrena, divana, çdo Çdo gjë gjë. mrena, këtu, po, çdo gjë mrena kam. Sa shtëpi, sa ta shohim pak ça shtëpi e ke për 2200 pound? E, tani jam që kërmujën, po shtëpi kështu, jo shumë të Ta madhe, po shohim pak. mirë. Do ta shohim për Për shef, dy çfarë veta. është. Pas E, ta po tash tregoj do të tregoj edhe brekët e mia. Tregoj ti Pa, shtëpinë tate. Ora, veç ta shohim pak, mos jam në Dubai, jam në shtëpi në Angli, janë shtëpia në Angli këtë janë të thjeshta. Janë pa Edhe lidhje. këtu shtëpi e thjesht, një divan, një krevat, një banjo. A thu ke prezervativa në për? Jo. Nuk, Qa ke? jo se jam me zakone, për naj, s'kam bo takime këto ditë. S'kam bo takime jam me ato. E tani do me jetu në Dubai ti gjithmonë. Ja me jo, kthehem unë edhe javë kthehem. E jam seriozisht. Për zotin do kthehem tani edhe javë. A do shkosh prap? Jo, jo, do ndroj shtet. Qa të ku do shkosh? Du me shku në Tajlandi. Ai tatuazhi si e ke ke krahu. Qa kuptimi ka? Kjo është hona.